Përshëndetje miqtë si dishemi, kjo fundjavë na i takon sërish së bashku për të ardhur me këshilla të tjera. Flasim sot për kostumet klasike dhe për paltot dhe më besoni miq, ndodhemi në vendin e duhur me stilistën e duhur. Përpara se t'ju njohim se kush është ftuara e ditës së sotme, ju lejon fillimisht që të shijoni insertin dhe më tej bashkëbisedimin që është mjaftueshëm i ëmbël. Përshëndetje miq, sot sjellim në vëmendje kostumet klasike dhe paltot. Një gjë është e sigurt, klasikja nuk del kurrë nga moda. Madje ne e gjejmë atë në të gjitha llojet e stileve që veshim. Mos e përjashtoni mundësinë të shkëlqyerit me një kostum klasik poshtë një palltoje klasike dhe për festat e fundvitit. Laerta është stilistja e rallës e cila vjen me këshillat e duhura për temën e përzgjedhur. Nëse veshja klasike ju flen në shpirt, më besoni, kjo është puntata e duhur për të dëgjuar. Të tani kam kënaqësinë të ndodhem pranë Laertës. Më tjem faktikisht ngrot dhe këndshëm, tjem në pranin tënde, e dashur Laert, jo vetëm si një kesha, por edhe si një duar artë. Kënaqësi që këtë fundjavë ndaj këtë bashkëbisedim dhe marrim këshillat e tua nëse të dishemi. Faleminderit, kënaqësia është dhe e një, Dinela. Në fakt, nuk është era e parë që ne të dyja jemi në një bashkëbisedim, kanë kaluar muaj në fakt, por është era e parë që ne jemi të dyja të vetme në një bashkëbisedim për të dëgjuar këshillat e tua. Lerta, ti realisht merreshe me pjesën e veshjes së meshkujve, pranë bashortit tënd, por merreshe me pjesën e veshjes femërore. Ndaj sot ne vim me këshillat më të duhura dhe më të bukura nga një profesioniste, nga një duar artë, sigurisht e thash, për zonjat dhe për zonjushat. Unë e di që të prind shpirti tek klasikja, tek kostumet, tek paltot, ndaj do i kapim të gjitha nga pak sot. Duke nisur fillimisht me kostumet, pse një kostum klasik? Atëherë mendoj se klasikja nuk do ikë asnjëherë nga moda. Pavarësisht domethënë tendencave që vijnë, klasikja mbetet klasike. Ajo na unifikon në veshjen serioze, në veshjen e partit, në veshjen ceremoniale. Drejt. Dhe aty luan me detajet, po që klasikja është ajo që çdo femër duhet ta ketë në garderobën e vet. Pra nuk është domosdoshmëri. Është domosdoshmëri. Nëse nuk e kemi një kostum klasik, jo, duhet me patjetër. Nami, ëh? Po, duhet me patjetër. Në fakt sa janë të ndërgjegjësuara zonjat apo zonjusha sepse realisht ka dhe vajza që janë domethënë 14 e sipër që e preferojnë të pjesën e kostumit. Tashmë është bërë shumë trend kostumi. Në fakt tek pjesa rinore po flas për gocat e reja, është klasikja po me një stil oversize. Por përsëri prerje klasike. Me copa siç e kemi edhe këtu të ilustruar, është top gjesato me vija, po. Top gjesato me vija, po që është model oversize. Ajo ngelet klasike, po thjesht i ndryshon pak stilin. Kështu që klasika nuk i këndot, as te të rejat, as tek që janë tek zonjat, tek zonjat, po. Pra në rastin se ne mendojmë që duke situr thjesht mund të ndryshojmë stilin, mos sportiv, jemi totalisht të gabuar dhe kemi klasike brenda. Klasika është gjithmonë e pandashme. Pra kemi është klasike ajo si puna e matematikës, është shumë precize, tenton të nxjerrë sa më elegante. Por kërkon edhe një trup kam përshtypjen pak elegant. Pak elegant. Megjithatë prapë edhe te pjesa e elegancës, klasika është siç thamë, oversize është ai që e mbulon atë defektin në thonjza tek një trup pak i shëndosh, po flasin kështu. Gjithashtu pastaj tek elegantët është pastaj që duket perfekt dhe puna jonë edhe modeli klasik gjithashtu. Tendencat e fundit vin me qasje të reja. Duket sikur këto vite pandemi, që duket sikur nuk po mbarojnë, na kthyen në një stil komod. Po. Duke kthyer dhe kostumin të komod. Çfarë kupton një xhaket e gjatë dhe e gjerë, një pantallon i lirshëm. Më the që ka element klasike, nuk i shpotojmë dot. Pak a shumë jo. Pak a shumë jo. Pak a shumë jo. Tani tendencat e fundit të modës, po flasim për këtë vit, janë kthyer më saktë stilistët kanë garuar në përshkak të pandemisë, po flasim, edhe ishte një vit i lodhshëm ky që kaluam. Stilistët po garojnë për të kapur tendencën e ngjyrave dhe sjellin humorin e veshjes. Në thonjza humori i veshjes. Pse? Sepse çdo kush, çdo femër kërkon të vishet me sharm, me kolore, me normal si natyra jone e femrave. Duan të shkëlqejnë gjithmonë, kemi në gjakë është natyrën tonë. Dhe kjo lloj veshje që ne na unifikon,
pavarësisht se jemi pak të pavendosura në zgjidhjen e ngjyrave të modelit të dizajnit, përsëri stilistët, dizajnerët më saktë kanë ecur me shpejtësi për të kapur kolorin e copave, të tesuteve, po. Dhe që jam tendenca. Dhe ky vit mendohet që është viti i ngjyrave të forta. Se ne patëm një periudhë që e kaluam atë embekun, apo i ka përcyem ato problemet e ngjyrës, mund të luajmë me një kostum që është shumë pink, si për një maskull, ma një mundu duke ndjekur dhe faqin të të Instagramit, kam parë që nuk kanë munguar këto ngjyrat e ndezura, ato ngjyrat forta, që marrin vëmendje. Në qoftë se në vjeshtë kishim ngjyrat e tokës, bezh, kafe, kombinime të ndryshme, në dimër, sezoni i dimit i vitit 2021-2022, janë ngjyrat e forta, janë portokalli, është jeshile forte, ndezur, është e verdha, siç është dielli që të ngroh, ashtu është dhe ngjyra e verdhë që na ngroh në momentin që ne e veshim. Është lilaja livando, që është ngjyrë shumë e bukur. E bukur. Gjithashtu e zeza, pastaj është domosdoshmëri dhe kjo që të jetë tek çdo pjesa e veshjes tonë. E zeza për po. Disa është the happy color. Po, the happy color. Është sipas natyrës aty pastaj. Nëse një femër ka një natyrë happy të qeshur, zgjet ngjyrat e forta, siç janë tani këto të modës. Po. Fundit, djalë tendencat. Nëse pastaj ajo është një natyrë e fortë, serioze, kap tek e zeza, tek ngjyrat e errta më shumë. E qartë. Në rastin se ne do bënim një krahasim midis një kostumi klasik dhe një kostumi që vjen pak më sportiv, pak më i lirshëm, pak më komod, cilat duket sikur kostumi klasik dashur pa dashur na vendos brenda një kuadrati. Në sikur na shtrëngon, sikur na jep ato posturën, të imponon ato posturën e qëndrimit. Cilat janë ato rregullat e mirëfillta, lajërta të një kostumi klasik? Dhe ku ka bëjmë ne në zgjedhjen e një kostumi klasik? Po mund të bëj diçka që mendoj se është klasike, por në vërtet nuk është, nuk e afrohet. Po, do flas. Në momentin që femra për shkakun vjen tek atelia jon, dhe kërkon diçka klasike. Në fillim neve studiojmë imazhin e saj, profesionin e saj, dhe pastaj bëjmë një përzgjedhje të copës se ti përshtatet edhe imazhit, edhe profesionit që ka. Nëse ka një profesion që ka kod pune, veshjen klasike, atëherë ajo detyrimisht mund të luaj me ngjyrat, por jo shumë ngjyrat e forta. Do jemi te kostumi klasik sepse është profesioni i që ta imponon atë lloj veshje. Ta imponon. Po. Nëse pastaj ka dhe femra që na vijnë, zonja, zonjusha, që vijnë për të zgjedhur diçka trendy ose të vishen në përditshmërinë e tyre. Te klasikja, po xhaketa specate, që i themi ne, vendosim xhaketë me ngjyra dhe pantallona me ngjyra që të shkojnë me xhaketën. Edhe kjo duket si klasike, po prap anon nga stili sportiv, nga stili sepse janë ngjyrat që e bëjnë atë të duket më trendy. Domethënë klasikja ngelet sipas profesionit që ke klasik, do vishesh klasik. Kostumi kurse, që ti ke veshur sot për shkak. Jo, kjo tina është e klasikja. Është e klasikja. Është e klasikja. Mirë, do të pjen shpirti te kjo pjesë, po. Unë e di, ke përsëritur këto lloj ngjyra. Më flesh shpirti, po e them nga ana profesionale, sepse tek kostumet klasike, mbas të profesionit që ne kemi që bëjmë, i jep më mirë formën e femrës të trupit, tregon më mirë punën tonë. Aty duket më shumë aftësia jonë tek pjesa klasike, se tek një oversize, thjesht është oversize i bukur, trendi, po, është me lehtë, po, është me lehtë, kurse tek një kostum klasik, aty duken detajet, të formimi i bustit, të formimi i puntove, ose qëndismat, me qofë se një femër ka ndo përdor një kostum ceremonial, klasik, neve do t'i shtojmë detaje qëndismat, për shumë që është pundore, ajo është pjesa pastaj më... Edhe për këtë do klasim, mos t'a konsumon tani këtë pjesën, sepse imi dhe për festa, dhe kështë do vindë me këshillat të tjera. Por, cilat janë shanset, apo janë minimale fare, për një tup që ka probleme të shëndetit, që të veshë një kostum klasik. Se ka për të vjen që kostumi klasik të imponon në trup të regull, të pjesën e viteve, në pjesën e shpatullës. E kuptoj, kjo është pjesa jone e punës, pastaj që të kryojmë një imazh, po, kjo është pjesa jone e punës, që aty kryojmë modelin, që të eliminoj atë defekt në thonjza që mund të ketë femra për shembull. Pra të arrozim ato mitin që nuk është e thënë të vishemi gjithmonë oversize për të mbuluar. Jo, absolutisht jo. Një model, po, po, një model, domethënë me linja, po ato pjesët e modelit ku duhet të mbulohen defektet, neve i sajojmë duke dizenjuar aty pjesën tonë të profesionit. Bukur, pra ato që duan klasika, e adhurojnë të lloj stili. Patjetër që duhet të vishen. Një happy news, një lajm, po, po. Mirë. Është shumë e rëndësishme, kam përshtypjen. Unë e kam aq rrahur veshin me këtë shprehje, në rastin se do që diçka të shkëlqejë në trup, shko tek pëlura e mirë, shko tek cilësia e mirë. Dhe realisht një kostum klasik kam përshtypjen që nuk do shkëlqen për mjaftueshëm, ose nuk do punoj.
Cilat janë materialet bazë për një kostum klasik? Stofi, cilat e ishtë? Nisma e parë e punës tonë, do me thënë nuk është thjesht vetëm puna e bukur, edhe ajo profesion, ana profesionale jonë, por e para është fillon me copën, starton me copën, po. Në fillim, do me thënë, duhet të zgjidhim një copë një tesut shumë të mirë, që ne kemi mundësin, aty fillojmë pastaj nga që janë pak më të plota, më të trasha, dimërore, dhe pastaj, se realisht po, temperaturat e vërtet janë ngritur shumë, dhe pastaj për sezonet e tjera, pranverë, vjeshtë, të gjitha me radhë. Do me thënë, janë tesute që dhe ne i punojmë me shumë dashuri, edhe punën na e japin ashtu siç e duam ne perfekt. E cilat ishin disa copat që do na i këshilloje për dimër? Zakon, nuk e di pse që dojke stofi, stofi po, jo, stofi është, dhe më thënë, unik dimëror. Gjithashtu një pjesë përveç stofit, kemi dhe tesutin kashmir, po, që është tendencë që femrat po e praktikojnë shumë në dimër. Qoftë për xhaketë, velvet po, edhe velvet është shumë e bukur, edhe ajo luar me kolore të ndryshme, pinku, jeshilja, të gjitha. Kurse për paltot, pastaj është dhe tjetra pjesë e paltove që është përsëri kashmiri që është tendencë e paltove që zbesë se ka ikur ndonjëherë. Do flasim edhe për paltot, por e mbyllim njëherë me kostume, duke dhënë dhe disa nga këshillat, jemi ja për festave, nga javë do bëhen ditë, më pas do bëhen orë dhe minuta, dhe i ndryrimin po, e botnotave, po afrohet shumë shpejt realisht, koha po ikon vetë shpejt. Do të vend di kemi ne këto ndjesie kështu. Në rrasin se ne do shkonim në një, nuk e di, do organizoj një party dhe shkojmë, po jemi gjithmonë te klasikja. Te klasikja. Qërë duhet të ketë kostumi në diçka më shumë, atërës, që të shkëlqim atë ditë, një detaj, një lule, një apo një top të shkëlqim, që vjen me shkëlqim, all glamour, po, si do shkëlqim të më shumë. Dhenë, unë po flasë për pjesën që na përket ne, që punët më saktë që bëjmë ne. Detaji është puntua, te një xhaket femërore, puntua që mund ta ilustrojmë edhe këtu, se kjo është punë e pambaruar, është puntua këtu. Është në proces, pjesa, po, është në proces, po, s'ka mbaruar. Është puntua këtu. Një xhaket tjetër femërore ceremoniale, edhe ato janë copat të veçanta, se s'mund të bëjmë këto klasike me të qëndisura. Drejt. Janë copat shumë të bukura që e bëjnë kostum, po përsëri party ceremonial. Aty janë copat me shkëlqime, me detaje, po. Nuk ishme angeli dobës, në po, një temi, ose një lule ka raste, ku një femër do paraqitet me kostum, me copë të bukur, po flasim me ngjyrë, dhe aty mund të vendosim prapë detajin e qëndisnave që përmenda pak më parë, që e lash për gjysëm. Po. Domethënë, detaji i qëndisnave është ajo që e i sjell një humor kostumit femëror. E bën më të bukur dhe më tërheqës. Po mund të luajë ndoshta dhe me detaje të tjera. Detajet e tjera pastaj janë shajet, janë shumë detajet e femrat. Shumë. Po përmendim këtë pjesën e xhaketës më shumë. Pra, një kostum glamur do kishte qenë një po, kostum po. Që vjen me atë materialin me kolorin, që shkëlqen, me materialin, dhe me kolore. Po, nuk e di, po mundojmë ta imagjinojmë. Është shumë festive, po. Shumë festive. Edhe përsëri kostumi, përsëri ngelet kostum. Këto janë detajet që... Duke shë veshur. Mund të veshur gjithë shka me një mbrëmir, më vendin që vesh kostumi, me një pajkë kukës të bukura, po, një çantë. Kombinimi pastaj ngjyrave nuk është... Aty pastaj luan me kombinimin e ngjyrave, kupucët, çizmet, ose çfarë do që mund të veshësh. E bëjnë veshjen më perfekte. Është shumë e drejtë faktikisht që thela Erta, ne luajmë, pastaj pse kemi gjithmonë ngurojmë. Kur vjen çështja të zgjidhim një kostum dhe të propozojmë ngjyrat, okay, po e qëndroj tek zeza, sepse mundem të propozojmë ndoshta xhaketën dhe pantallonat ose tek një blu e errët, pse gjithmonë e kemi atë ngurimin që të shkojmë, duhet shumë guxim, më të shkosh drejt tek ngjyrat e forta. Pikurisht. Varet me natyrën, personalizimin e femrës. Atë citova edhe pak më përpara. Nëse një femër është natyrë happy, e lumtur ose një natyrë shumë euforike nga natyra vetë e saj, atëherë ajo detyrimisht do ka guximin për të zgjidhur copat me ngjyra të forta. Edhe këtu pastaj plus është pjesa jone e psikologjisë, e punës.
që në momentin që ajo provon, edhe ajo që ka guximin që do vetëm të zezën ose pjesë të blutë e erta ose ngjyrat e forta, po, duhet shumë më bukur me diçka tjetër. Po, duhet të bindet. Është pjesa e procesit të punës dhe ajo për të bindur femrën që duhet të provojë të ngjyrat e forta, mos të ngelet vetëm të zeza dhe të ngjyrat e erta. Bukur kjo. Ne e morëm këshillat e duhura, e dim se cilat janë tendencat, jemi gjithmonë me ato që një klasike nuk del as edhe një herë nga moda. Çdo lloj stili mund të dalë, po klasika është diçka që tregon gjithmonë bukur, tregon feminilitet. Nuk i shpotojm dot kësaj pjese. Po, patjetër. Por nga ana tjetër kemi edhe palltot. Jemi zyrtarisht në dimër. Po. Temperaturat janë ulur, një pallto e ngrohtë. Ah, sa këndshëm bëhishta. Kashmiri për shtatet më së miri. Kashmiri, po kashmiri është ëndër për disa, duke qenë se është një ndër premium quality, do të thënë është një nga prurat më të mira. I tesutit, është e vërtet. Megjithatë përsëri ka edhe copa që s'mund të marrin kashmir, femra që s'mund të zgjedhin kashmir, por janë ato të leshit, që janë 100% lesh, edhe janë shumë ekologjike, janë shumë të mira, cilësore, të mbajnë dhe ngrohtë. Kashmiri pastaj hyn te pjesa e luksit, po që kemi zgjedhje copash si për kashmir edhe për palto të tjera. Janë 100% lesh. Mundësit janë pafund. Vetëm duhet guximi. E the mirë. Flasim pak për palltot. Ne folëm për tendencat e kostumeve, po duket sikur vetë kostumi klasik në thelb është një tendencë. Nuk është se kemi ndonjë prurje, mund vetëm të shtojmë element. Po. Për në rastin se ne qëndrojmë pak tek palltot, këtu po që ndoshta mund të flasim pak më shumë, sepse në rastin se para 3 vitesh apo para 2 vitesh kemi pasur një pallto deri në fund këmbëve. Po. Varet se janë tendencat këtë vit. Mhm. Tendenca e palltos, përsëri them se është e personalizuar. Do të thënë, po, modat mund të vinë, të ikin sipas tendencave të tyre, po përsëri personalizimi mendoj se është thelbësor te çdo femër. Palltot e gjata janë nuk diskutohet që janë shumë të bukura, shumë komode, po varet në përshtatje dhe me gjatësinë. Nëse gjatësia e një femre do ishte e shkurtër, jo shumë e shkurtër, e shkurtër po flasim, atëherë një palto e gjatë nuk do t'i shkonte, s'do t'ja rekomandoja. Në qoftë se një femër e gjatë, atëherë ndryshon, është shumë e bukur për ta veshur një palto të gjatë. Prandaj ja ku vim me këshillat vetë kjo pjesë, po. Se ndonjëherë mundet na pëlqej shumë diçka, por që po pikërisht ajo është që është merret mendimi pastaj joni për të përshtatur. Shkon një trupi të shkurtër, atëherë gjë një trupi të gjatë apo jo. Gjatësia ka edhe këtu do luajm. Me ngjyrat po që domthon luajm, po edhe me pjesën e modelit, të dizajnit, aty duhet që ta tregojmë, ti mbulojmë ato defektet që ti thua më parë në thonjza për të veshur një palto të bukur, për të mbajtur një palto të bukur. Mirë, po sigurt të na tregosh diçka në mënyrë praktike, sepse je pranë një palltoje që është në punim me sipër. Kjo është në punim me sipër, është me ildi, është një model i gjatë siç e shikoni edhe këtu. Është kashmir. Është kashmir, po. Pjesa e bukur, domethënë që ne e kemi filluar, po se kemi vazhduar sa të mbaroj. Është pjesa e puntove që e kemi bërë gjitha në dorë dhe i bëjmë në dorë detajet dhe pjesën e brendshme të kashmirit, neve kemi punuar te femrat, është me kanavac. Kjo është detaj, domethënë kryesor, kanavaci vendosur brenda që të formojë bustin e palltos. Në momentin që e përdor këtë pallto, pas shumë kohësh, jo një vit edhe për shembull, mund të heqësh dorë nga që ajo mund të rudhoset ose të krijojë shfromimin, themin e të bustit. Atëherë kjo, edhe pas shumë përdorimit të viteve, po themi, është se busti kësaj ri përsëri me forma dhe njësoj siç është veshur që ditën e parë. Pra që janë disa segrete, kjo është disa të detaje, po. Kjo detaje është po ana profesionale që bën ndryshimin, po. Domethënë pjesat e brendshme. Kjo është ngjyra gamel. Domethënë ka disa nuanca, do rrezë si që nuk dek fusha e kësaj ngjyre. Po. Për ajo që vjen në nuancë, ngjyra e tokës. Pak më të ka, kjo është pak me erët, ka dhe më të hapur, dhe më thënë aty përserit e ngjyrat janë të ndryshme, ngjyrat e kashmirëve janë të ndryshme. Janë të ndryshme, të ku të flenë shpirët, të tek cila, apo unë historikisht kam të kuqen, vishnjën ose bordon më sakt. E kam pasqyruar të kostumim. Të kostumim. Ajo është ngjyra që unë fle. Një palto e kuqe, wow. Shumë e bukur, është festime. Është festive, tamam, po. Gjithsesi, paraprakisht, përpara se të nisim këtë bashkëbisedim, ne jollëm një sy katalogut, një prej katalogjeve të shumta, sepse gjithatë njerëzit është në katalogje. Dhe më tregove për ngjyrat pink, më tregove për një palto jeshile, më tregove ngjyrat e forta. Për ngjyrat e forta, po. Që është tendenca edhe te palltot, e njëjta stil është, po.
Atëherë, edhe tendencat e paltove janë me ngjyra të forta. Portokalli ose bluja royal që është e fortë, e kuqja po ashtu. Bezha, në që ose bëtë një kombinim shumë i bukur me një kostum të kuq posh, një palto bezhe hapur, ngjyra gamel mësak, e mund të aveshësh me një kostum të kuq posh ose bordo, atëherë ajo bën një feks të papar. Pra mundemi të luaj më pjesa e paltos pa tjetër, dhe pa tjetër, kombinuar po, me pjesën e brëndshme. Po, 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 tjetër, po. Pse kemi atë idinë që palto gjithmonë mbulon? Orë së kur e i organi që mbulon gjithë problemet e shpesë? Jo, s'du ta quaj ashtu. Jo. Atëherë, në qofse një veshje bukur, është e bukur brënda, palto as kapse ta mbuloj. Ajo thjesht e plotson veshjen tënde që ke bërë, do me thënë... E plotson edhe, për po. Gjithës si ke dhe ato mundi... Nuk duhet një... ideja që të mbulojmë dy fektet, po për kundra, zi. Të shfaqim gjyra, të shfaqim modelin, të gjitha janë të lidhura bashkë. Duhet edhe fantazia e rëndë për të pasur kombinim. Patjetër. Dhe ka zonja dhe zonjusha që vinë aq e lehtë kjo gjë, pjesa e të kombinuarit. Po, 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 është e vërtetë. Është e vërtetë. S'kan shumë nevojë për mendimin ton sepse e kanë të krijuar idenë tyre shumë qartë. Çfarë ngjyrash do veshin, çfarë ngjyrash u shkon, ka shumë femra të tilla, ka plot. Do qëndrojmë në fakt tek paltot, sepse ka mbështypjen që nuk i kemi thënë të gjitha, ne folëm për tendencën, por një palto në përditshmëri do ndryshonte shumë nga një palto e veshur në mbrëmje. Kur ti do dilje me atë çantën e vogël kulet, në majtë një take, për të darkuar dikund, ndërsa mëngjesi, dreka, do shta i lejnë apsir një palto e më komode, pak më e lishme, mund të them, ose me një veshje më sportive, me pantalona lëkurë, që kanë dalë shumë stil, me bluzat, dhe më thënë që janë tamam për të lehta, pulovrat me pantalona, ose mund të vishën dhe me funde, me pulovra, dhe paltoa për sipër mund të mbajt pak oversize, që tjetë praktike në ditën tonë. Personalisht palto jote si është, një nga ato paltot e shumta që ke. Një nga paltot e mia është kjo bluja royal që kam bërë tani, se kam veshur akoma. Inshallah për fund vit do ta vesh. Për fund vit po, me ngjyrë blu. E kam zgjedhur bluja royal. Të kuqen, e kam zgjedhur blu. Të kuqen e vesha vitin që iku. Tash shen... pak për fund me palto, tu ke luajtur, më thënë është një model shumë i thjeshtë atë. Ky është model i thjeshtë, po kam zgjedhur pak model maskullor, sepse i kam bërë si detaj, po, i kam bërë si detaj xhepin e vogël dhe modelin me jakë me cep, që është modeli, kjo është pjesa e kostumit klasik të meshkujve dhe më pëlqeu ky stil. Ta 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 me një kopës të madhe me këtë me ngjyrë. Sa për thyerje. Ala erta. Ja dhe pjesa e xhepave. Dhe se klasin për detajet të tilla tek i palto si xhepi apo gjëra, do jemi tek xhepat e mëdhenj, xhepat po, ka dhe modele, po, ka dhe modele xhepash që ndryshojnë, janë xhepat role, që u themi xhepat role, xhepa plak më sakt, që vendoset nga pjesa e jashtme. Ato e bën shumë sportive, ajo është më shumë për përditshmërinë. Po flasim për përditshmërinë. Në momentin që ti duhet të ndihesh rehat me veshje sportive, paltoa me xhepat role do shkonte perfekt. Meqense festat e fund vitit po afrojnë, ideja domethënë për të pasur një veshje të bukur, gjithmonë opinioni im është që duhet një kostum klasik i bukur po. Me ngjyrat përsëri sipas preferencës së femrave. Gjithashtu dhe një palto e bukur, e detajuar, me detajet, me punë të bukur dhe cilësore. Pa diskutim, se kur flasim për kostumin, unë nuk kam parasysh vetëm pantallonin, no? Mund të jetë edhe një kostum fund. Jo, patjetër. Që mund të duket prapë një mbrëmbulli. Pra ka, këtë duhet ta thonim patjetër, po, e haruam si detaj. E haruam si detaj. Se është imazhi kostum vetëm pantallon xhaketë, jo, është pantallon fund. Po, jo, është pantallon fund që përsëri quhet kostum klasik. Kostum klasik, po, dhe është vërtet nuk e bëjnë, do është përqeje. Personalisht i dua, më përqenë klasikja, po. Për mua është kryon një posture, personalitet po, në fund të po, fundit. Vërtet. Unë të dëgjova me shumë kënaqësi e dashur Lajërta, e di që keni një vru të malë puna, të jam shumë e njohë se që gjete ko në këtë intervjistë të parë me këshu të dyja, si më sy, me njëra tjetërën. Falenderoj shumë nga zemra që ndave këshillat e tua me ne në Sidishave. Shumë faleminderit dhe ju dhe sukses inshallah. Faleminderit shumë dashur. Na mbetet tani vetëm përshëndetje me gjithë ato që kanë qëndruar me ne. Kemi folur sot për kostume klasike dhe për paltot. Në kohë do të takohemi sërish në fundjavë të tjera me të tjera këshilla interesante. Deri atëherë nga unë, Jela dhe Lajërta sigurisht. Bash, mirupafshim.